Projektet e rilindjes urbane kanë përfshirë çdo qytet të vendit. Në Durres, ndërsa punohet për finalizimin e tyre në lagjen numër 18, banorët duhet të përballen me praninë e ujit në panesa sa herë që ka rreshje shiu dhe jo vetëm. E vetmja zgjidhje për të larguar ujin është ndërhyrja e zjarfikësve, ndërsa janë të detyruar që orën ditë nxjerrin jashtë për të mos dalë jashtë përdorimit. Problemi kanë ashtu si janë. Kjo situata vetëm sot? Ka sot pa herë. Sa bie shi këtu është një të. Po ne për mytni, për mytni. Po si zgjidhni? Na japin llafen. Dojnëj, mojme, dojnë bojmë kështu, i bojmë ashtu, ku vje funë, arrejnë, amashtarë. Si është larguar uj? Nga kanë arë të gjërfikësës, bofshin arë të lërmërëm ato të gjërfikësës, putën pëmbat, për deshmitar ke dhe lagjen këtu, ke komëshit, ke erdhë me pëmbat, ke i qitën ujtën. Sa familje janë këtu? Sa dushën, në gushetë i sirën e të... Të gjithë kanë një problem? Të gjithë probleme, unë, po të fakti vetë. Pra ujën banesa ku ka shumë? Qa, letë mërë, a i shef robët për jashë, shifë ku i ke robët. Unë a ku i ke robët ati. Merë divan, me akshu shifë një. Duket se Varfëria është ulur këmbëkryq në këto familje, të cilat janë zhytur në borxhe si pasojë e papunësisë dhe mungesës së mbështetjes nga shteti. Edhe bukën e blejmë me listë, tregojnë ata, ndërkohë që thonë se premtimet i shoqërojnë kudo që shkojnë për të adresuar problematikat e përditshmërisë. Por sa i përket gjendjes ekonomike, si është situata? Gjithë dërmujena, s'kena as përkare sociale, as asistence, as i lujgjohi, ne në të marru, në pak lave. Po si e përbalon jetë e sot? Që të mbleve ka nocë, të mbleve me heke, me gjohi, shqit. Ta, urna. Del për të... Tena, që ku dit, ku të pagun ne, ne në të marru, pëtash, ne në të dekam. S'kam je, sa dush për më s'kam je, bërë për i. Uj, shi, hyj, dil, merë me borgjë, borgjë, merë të përdiqanët, borgjë. Çfarë? Pra merrni ushqime me listë. Me listë pra. Çfarë bëj? Po pastaj si lani? Si lani, po punojmë. Ja. Ja, aty ne vjen zonë, se na vjen keq. Po. Është mbush lista plot aty. Ka kalu fletarja. Asnjë për kraj, asnjë. Ah, si lloj gjë pa skenë. As për pandemin. Ah, si çik moj ti. Vetëm stop. As i sen moj. Ale. Kri. Ja, çka është shikë buka atje? Shipi shitoja më tuaj. Ja, na ditë marrë. Po lista ka. Edhe si jetë mojë, ka drejtë e, se të të në mojë mjë me dekë, po. Kulli ja për shlegët i sot. Në rrimë gërinë. Sa gjinët, jo të shqit, kanatë e të shqit, tenët. Në ketë moshë. Ju keni edhe familje për të mbajtur, besta? Sa thumi. Sa vita keni familje? Sa dush jena. Në tur. A si njëri nuk punon? Në familje të uaj? Kushta fut kur mu? Po pse? Po fundë se thotë e mosha më thotë, po shkon gjatë vëjë ca, kushu. Po ka se fjalë s'ka më të kem. Je një onë rre. Do t'ja plot këtu dhe fus punë. Tu hajde për fut punë. Ndërsa na ndajnë edhe rreth një muaj nga zgjedhjet e përgjithshme të 25 prillit, këto familje çdo ditë përballen me varfërinë dhe mjerimin vetëm pak kilometra larg qendrës së qytetit të Durrësit. Puna këtu është kështu që asnjë s'po na kujton, rren, mashtrojnë.